Në Shqipëri sfiloi. Arta Sopi është 60 vjeçare nga Prishtina e cila fitoi çmimin e më të bukurës në konkurrencën e nënave shqiptare. Për çmimin që fitova, u ndjeva shumë mirë, shumë krenare, se fitova një çmim, sigurisht një çmim shumë i madh. Se kjo është, do me thonë, Miss Mama, që kanë marë pjesë prej moshës 30 vjeçare deri moshën 70 vjeçare. Po, më shtiu inspirimi i fëmijëve të mi, kam përmend edhe njerë, por inspirimi dhe i disa shoqev, dhe thash po se une kam dëshirë të mirem me aktivitete, se pasione kam pasë gjithmonë sportin, dhe jam ashtu aktive, ndëgjova për këtë Miss Mama dhe thash pse jo, por edhe nuk mendova që fitaj. Për mes këti qmimi, ajo thot se theu shumë tabu. Kam dëshirë më ndryshu këj mentalitet, sepse se pari unë kam shku shumë e ri jashtë vendit, në Zvicër, dhe kam shetit edhe gjithka në për Evropë, dhe kjo mentalitet atje nuk ekziston, si cili e këshirë punën e vete dhe si cili gëzohet për dikon tjetër që ka bo diçka të mirë. Se kjo që kena bo une dhe Gjilda që e përshëndes shumë, Gjilda Toska, ajo ka bo një punë shumë të madhe dhe shumë më rëndësi, se ka thy shumë tabuja nonave dhe pse mu krenu për shembul, e jo me pas gjelozia. Si të shkoj atje, mrena dhe ditë mungon prap Kosova. Dhe pat, e ki një lidhje shumë veçantë me Kosovën? E kam një lidhje veçantë, se unë jom lindë dhe jom rritë këtu në Prishtinë, dhe i kam këtu, fare fis i kam krejtë këtu, kam motrat këtu, kam vlazrin këtu, kam kushere, familjet të madhe e kena këtu. Dhe mungon vendi, mungon shpia jem, mungon gjitha. Mirë po edhe atje, si të rikëtu te për shumë edhe atje mërzitën më shku, se edhe atje më do këtë sikur një vendlindje e dytë që e kam. Shëndetet dhe pamje se jashtme i kushton shumë rëndësi. Kjo pasi një pjesë të përdishmërisë saj e kalon në fitness. Po me të thonë drejtën, ma merë menja që aktivitetet mas shumë të për sport, une qëndrojnë palestër gjithmonë, ndoshta muj me pushu një muj e gjysë, por prap i këthehem, ushqimin e këqyri shumë qka, do me thonë qka e ha, edhe kështu që të gjitha këto e përmbajnë, edhe nuk flej shumë, më ngjes, zgjohem, dalheci, vrapaj, familjarisht, s'muj me thonë, vetëm unë kam qilu kështu. Kam pas komente shumë të mira, mirë po kam pas edhe komente që une nuk i kam dëgju, por i kam ledzu ose i kam një prej tjerve, që në regullë të na, në shoqëri nuk duhet me egzistu për shembull gjelozia e këto senet, mirë po që me bo që po paracitët kjo dukuri gjithë fukon, edhe që më ka bo mas shumë ti mundi që kom pas kontaktet ndryshme me shoqe, dhe prej kur e kom marrë çmimin, së më ka thirë disa, janë disa që nuk më kanë thirë heq. Nuk muj me thonë asgjë, vetëm diqysh, gjithmonë e kom pas kontakt, gjdo 2-3 ditë kom bisedu për shembull me disa prej tënde, edhe prej asaj dite që mora, do me thonë këtë çmim, se që e përsërit edhe njëherë, nuk më ka thirë telefon, asma ka uru asë kur gjatë, disa. Me kanë kje dukurin mes neve, nuk ka nevoj, për atë arsujë ndihem keq. Atje nuk shkoj shumë palestër, nga një herë, se më bjenë për shembol me udhëtu edhe më dhëtë me ndërpreje sene, mirë po atje vazhdoj, heci shumë dhe vrapoj shumë.
Ajo është një gjyshe përkushtuar dhe madje ka një mesazh për të gjitha gratë që kujdesen për veten. Mesazhi im kishte më qenë për shembull nëse një nanës ose një pa marrë parasysh a është gjysha nana, mami e reja, që më thonë, nëse ka pas një pasion dhe e ka këtu në shpirt dhe nuk din qysh me bo dhe mi arrit qëllimit vetë, unë e kisha thonë që letë e merë forcen, guximin dhe letë jam synë.